Kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, në takimin e zhvilluar me banorët e spitalës, ka konfirmuar krijimin e zonës së lirë ekonomike tregtare industriale. Ky projekt, ka theksuar Dako, do të ndihmojë në zhvillimin e Durrësit dhe krijimin e vendeve të punës. Ka marrur këtu për t'ju dhënë edhe një premtim, por që tashmë po bëhet realitet, premtimin e krijimit të zonës së lirë ekonomike në zonën e spitalës. Kjo është një vendim i qeverisë shqiptare në bashkëpunim me Bashkinë e Durrësit për ta kthyer këtë zonë të lirë ekonomike në një nga potencialet më të mëdha të zhvillimit të Shqipërisë. Një sipërfaqe prej 483 hektarësh është vënë në dispozicion të kësaj zone të lirë ekonomike me facilitete nga më të ndryshmet për t'i dhënë mundësi biznesit si përmarjes investitorve të huaj që të kenë këto facilitete për taksat ulta, për infrastrukturë të përmirësuar dhe për çdo gjë që atyre i nevojitet për të kryer një biznes normal në një vend si Shqipëria në zhvillim. Më tej, kandidati socialist Vangjush Dako është ndalur edhe në investimet që janë kryer në këtë zonë dhe që e kanë transformuar atë, si dhe në investimin për impiantin e përpunimit të ujrave të zeza, duke e konsideruar atë si një aset të përbashkët që ndikon në mbajtjen pastër të zonës.